që keni pa për titullit, një më tonë aeroplani, kena një eksperiencë. Mja dhe qanë që nga të shku dikon shumë ljarë, po ju vinë me qyrë këtë videon që me ditë ku e nga të shku. Hajde vazhdojnë. Para një vite e kena qëtë një video që u konë dhe torë në aeroplani, që arështë një për video ma të famshë në kanal. Hajde ta këshyru ma podhejës që kjo, mas të e nga një më torë në aeroplani, është një aventur mjaftë e gjatë, a më duni me qyrë dhe në fond që me ditë ku e nga të shku. Po unë një mullë vetë, prendim përbora edhe rupi është vetë vëllë. Jo mullë me një aqë pak ma të vjetër. Na shta ishti në vlog pak ma vonë të këqyrëm njerë. E ta mbjentohëm ka dole. Tra ora e parja ka fillu, i kena dhe vejtë ditë që ka left. Amo, përbora këtë e kena një televizor, që këna me që filma të natë, nëse s'ka më shumë bateri të telefonë. Hajde a njësë me do unboxing që nëjmë pas ka një opë qëto. E kena menyn e ushqimin, edhe menyn e verat. E kena me asit dyria. A hem që të e? Bravo. E, sa gjetëm që këna mujtë mi mush telefonën. Menyn e ushqimit në ardhë dhe për i fakt që këna menej që ka të shumë, normal që duhet me angrë të qka. Hajde ta këqyrëm që këna me angrë. Okej, i kena shumë opcione, nuk pja u të regoj këti, i shenin video, amë, disa për i ty në janë, ka me pas mesh vici, për shembol, ka me pas djath, loje djathërëv, ka me pas pra risotto, dezerte, plus nesër pas ka me pas më gjes. Okej, qëto u kanë edhe në fiturimet e tjera që i kena po në nënonë dhe dhëtorë, a më të këqyru ma pëndron një që ajo. Gjithashtu këna me vodo unboxing qëtash. Të këqyru më që nëjka njopë, se ka me njopë disa sene në qatë fluturimit, të janisë me njenë se nëjka njopë disa. Që kjo është e para. Kjo ko ka një qeve nëse në dhynë gjatë natës. Kjo është e dyta. Edhe këtu nëjka njopë aeroplani, dy papuqe, ku sa tre haqë me vodohën. Qërë në kualiteti. Tararam. Qërë poshtë, stoj madhën vëlla qëtash me njerë. A më s'kom ven ku milan patikat, se i kom qi qantër që aty poshtë. Kom mënu me i shfridzu krit cena që ka na japi, njën ka njën, vico me bo ma interesant i deva. Hej, wow, jo. Hërëma, hërëma, hërëma. Hey, hey, you finna die, baby. E bojna një shpejt unboxing që ka na japën qëtash, na japën qëtë qantë të vogël, ta këshyrim që ka. Êshtë kjo lëbon, kjo do me tonë është për buzë, në regull. Një facial mist, fokuso, një facial mist, facial mist është për ftyrë do me. E kena një Colodont Colgate, këto e dina krejt që ka është. Kjo, që ka është që kjo? Do njerë zuk mujnë me flejt, prej zhurë nësë aeroplanë, kështu që kjo këka janë earbuds, basically, që i merë edhe i vëna në vesh edhe nuk në të gjanë asë që. Ka kena këtu, që ka kena këtu, që kjo? Që kjo veç po të regoj ka për qantën. Kjo këto është një body lotion, do me thonë krem për trup, në regull, fajmë dhe jeret, edhe kjo mërët me vy. Edhe kjo këto, qëka është kjo qëto? Okej, qëka është një sleep mask, nëse të pengon drita, edhe do mja fut një gjumë, atër qëto e për torën direkt. Qëto që përshien, kë kanë qeropa. Shumë pëdohën të reha që me kështu e një materiali. Edhe brusha do me thonë për thonë. Ta mojnë. Krejt, dhe në etiket. Shumë nice. Edhe nuk jenë të nalion me pritje që kena edhe një unboxing tjetër. Ajde ta këqyrëm qëka është kjo tash. Kjo është tjetër, ta këqyrëm qëka është kjo. Okej.
denon, nëse nuk gaboj, është firmë për muzikë, për audio, Turkish Airlines, firma aeroplanit, edhe po, nuk e bata gabim. I kena edhe një parë të gjoj se këtu, që me i përdor, do me thonë, që shumë interesant, nuk është as USB-C as kur gjo, është vetëm për sistemin operativ të kompjuterit, do me thonë, ose televizorit të aeroplanit, kështu që kjo hen, veç në aeroplan, shumë interesant. Edhe kjo është nënën tjetër, është për nën dëgjojse. Pra me fillu një torë të Karrigës ose vendit që jena në aeroplan. Këtu e kena përpara një televizor. Një mini televizor me thonë si laptop nësha. Ka shumë vend për kam, shqyrë zotit. Këtu po është të lashqondën që është full me sene, ja laptop, ja, ja për kamerë, ja kjo. Edhe patika gjithashtu se s'kisha vend, e ku blan një anën ka kë kojshia e më anash. Që është një burë shumë pasish, dhe më thonë, nuk nga që më abet me to, po alo nuk e kum pyta bon me qitë në video për që ta s'po kutoj. Këtë i këtron mund me përdojrë shumë për me kontrolu filmat në televizor, e kena dritën e natës nëse dojna, ja stekën, këte këto më gjithë, nëse dojna me kontrolu do me tonë karrikën, mund me bosh shtratë, mund me banajt ma poshtë, këtë e kena këto, edhe gjithashtu për ushqem e kena një tavolinë. Prendrit i kom për pola ullë, edhe rrugë është ullë që atje për para, është me një gru, është ruse ajo, edhe rubi, do me thonë, ajo pi bërë mua bet, rubi pja këte në anglisht, ajo pak rusisht, s'ti që në tu marrë vesh. Unë shkova shpejtër në banjo, amo e pas kanë drejtë qëto këtë venin, gati tash, edhe gjithashtu një ujë pesho qëto, ushqimi e nisi me obo gati më tonët. Kjo tavolina, filmi, tash të presim që akundohë. Që edhe buka erdhë të, wow. E ushqimi po vazhdojnë, këtu e kena dhëtë një supë me kërkurdë, këtu e kemi pak salat, që të ashtu me mishpule, edhe pak salat tjetër kështu, vazhdojnë, edhe ujin që të ashtu. Edhe në ka ardhë këtu, një shpaket me karkaleca. Këtu kena halëv, kena torë në shkollat, e gjithashtu kena akullore vanilë. Thank you, sir. Edhe e kena një qaj rusi, ta mon që shdina na, apse këto thirët Turkishti, pra qaj turkur, po prap, e kena. Momentin është opër me fletë, e kumë që shtu telefonin që me pas pak bletës, është krejt tërë, të më thonë, krejt njerëzën fletë. Nuk kërin të dhe popën të e bo shtradin, se është o që e zblicin. Këta e në krejt televizorat e tjere, krejt është natë, krejt e në gjomë, kjo është shtrati, telefonin ku me mu shqito, edhe jena gati. Ku është për gjomë të punë me për ti që e në krejt fletë, nuk ka për që me bo, kena angër, kena që filma, kena nejtë, qka do. Një fakt interesant është që hajdo kam internet, do me thanë ka pasin krejt fliturimi internet, por edhe pak Instagram follow nëse do e në ljarë në salio edhe shife me kur do që më del gjume. Fajm derit. Bëdoj një 5.000 like i boj në let. I'm melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can city that never sleeps.